Përhapja e variantit Delta e COVID-19 vijon të shkaktoj shqetësim tek autoritetet në shumë shtete. Rajoni spanjoll i Katalunjës por i vendos kufizimet pasi të infektuarit rriten veçanërisht mes të rinjve. Nga kjo fundjavë, lokalet e natës do të mund të hapen vetëm nëse ofrojmë shërbim në ambientet e jashme. Dhe në të gjitha aktivitetet ku lejohen më shumë se 500 njerëz pjesëmarrësit, do të duhet të dëshmojnë një test negativ COVID-19 ose provë vaksinimi. Gjëra nuk po shkojnë mirë edhe për shumë biznese. Las neveras todo estaba ya cargado. Frigoriferët janë mbushur tashmë të gjithë, furnizuesit janë rrugës, të gjitha reklamat, njerëzit nga rrjetet sociale janë gati, gjërat të funksiononin. Dhe përsëri ata na thonë nga një ditë në tjetrën, ju do të mbylleni sepse ne themi dhe kështu dhe kaq. Shprehet një pronar lokali. Ni kontraprestacion. Cerrais porque lo decimos nosotros y ya está. Edhe Greqia ka raportuar gjithashtu një rritje të infeksioneve me COVID-19, pasi rënja të infektuarve pak javë më parë nxiti autoritetet të hiqnin edhe kufizimet. Por me 38% të popullsisë greke të vaksinuar plotësisht, duket se ka më pak alarm, pasi shumë nga rastet e reja të testeve pozitive janë të rinj, të cilët mendohet se kanë më pak ngjasa të sëmura në rënd. Ndërkohë në Stamboll, njerëzit tani më janë në gjendje të shijojnë një shëtitje në park për herë të parë, çka kufizimet e izolimit u hoqën në një korrik. Por lehtësimet e kufizimeve vinë në shqetësime, pasi autoritetet në tre provinca identifikuan tre raste të variantit të ri Delta Plus.